تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e falenderojmë, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi. Për ti kërkojmë ndihmë dhe për ti kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu, s'ka kush e devion, dhe kë e devion Allahu, nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka artak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij, i zgjedhuri dhe i dashur i Tij, dhe besniku për shpalljen e Tij. Ai e çoi në vend amanetin, e këshilloi umetin dhe luftoi për Allahun ashtu si i takon atij derisa i erdhi vdekja. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij. Robërit e Allahut besimtar, ruhni Allahut me takua të vërtet. Ruajtja takuaja është që robi të bëj mes ti dhe dënimit të Allahut mburoj, duke i zbatuar urdhrat e Allahut me diturin nga Allahu dhe me shpres në shpërblimin e Allahut, dhe duke u shmangur nga jo që ka ndaluar Allahu me diturin nga Allahu dhe me frik nga dënimi Allahut. Transmeton Tirmidhiu në sunenin e ti hadith të cilin Albani e ban Hasan nga Adi ibn Hatim al-Tai radhiallahu anhu, ku ai tregon historinë e hyrjes së tij në Islam dhe thot: erdha te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ai ishte ulur në xhami. Njerëzit thanë: ky është Adi ibn Hatim. Erdha pa besatim dhe pa ndonjë garanci. Kur hyra tek ai, më mori për dorë dhe më parë kishte thënë: shpresoj që Allahu ta sjell dorën e tij te dora ime. Më mori dhe u nisëm, por e takoj një grua me një fëmi dhe i tha: kemi nevoj dhe kërkesët e ti. Shkoj me ta derisa u aplëtsoj kërkesën që kishim. Pastaj më mori për dore dhe hymë në shtëpi. I dhanë një jastëk dhe ullë në ta, kurse unë u ullë apara ti. E falenderoj dhe e lavdroj Allahun, pastaj tha: ma ju firruke em të kule la ilahe illallah. Fe hel ta alemu min ilahin si wallah. Që të pengon të thuash la ilahe illallah, s'ka të adhuruar të drejt pos Allahut? A nje përëndi tjetër me të drejt pos Allahut? Thash jo. Pastaj foli për një kohë, e më pas tha, innema te firru en të kule Allahu akbar, wa ta'lemu shejën akbar min Allah, wa ta'lemu shejën akbar min Allah, ti frikohesh të thuash Allahu akbar, Allahu është me i madhi, a di diçka më të madhe se Allahu? Thash jo. Atëherë tha: fa inna al-yahuda maghdubun alayhim wa inna an-nasara dullal. Cifutët janë që e kanë fituar zemrimin kundër vetes, ndërsa të krishterët janë të devijuar. Un thash: fa inni hanifun muslim. Un jam musliman i pastër dhe i larguar prej shirkut. Atëherë i buzëqeshi fytyra nga gëzimi. Më pas urdhëroi që të banoj te njëri prej ansarve dhe unë shkoja tek ai mëngjes e mbrëmje. Në këtë hadith, robërt Allahut, përmendet ky argument madhështor për madhrinë e Allahut, dhe se Allahu është më i madhi dhe më i madh se çdo gjë.
në veten e ti, në cilësit e ti dhe në veprat e ti. Allahu na ka treguar se ai është më i madh, ka thënë El-Kabirul Muta'al, i madhi i lartësuari, si dhe na ka urdhruar me fjalët e ligjshme në ezan dhe në namaz, themi se ai është më i madhi. Allahu është më i madh se çdo gjë, i lartë dhe i lartësuar mbi çdo gjë, më i madhrishëm se çdo gjë dhe më madhështor se çdo gjë, në veten e tij, në cilësitë e tij dhe në veprat e tij. Atij i takojnë madhria, madhësia, madhështia dhe bukuria absolute në secilin kuptim dhe aspekt. E gjithë bota qiellore dhe tokësore për Allahun janë shumë të vogla. Allahu i lartësuar ka thënë: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Ata nuk e njohën madhështin e Allahut ashtu si i takon ati. E gjithë toka do të jetë në grushtin e ti në ditën e kiametit, dhe qiejt të palosur në të djathën e ti, i lartësuar dhe i pastër është ai nga shirku që ja shoqërojnë në adhurim. E gjithë toka dhe qielli i parë, i cili e rrëfon tokën nga të gjitha anët, e kështu qiejt e tjerë, si dhe kursia që është mbi qiejt, të gjitha janë parafronit të Allahut. Kursia i përfshin dhe i mbulon qiejt dhe tokën, kurse arshi është mbi të gjitha krijesat dhe i mbulon ato si kupol. Ka shtylla dhe është kulmi i xhenetit. Nën të ka det. Ky arsh madhështor, i cili është mbi të gjitha krijesat, është një krijesë që ka krijuar Allahu. Ai nuk mund të krahasohet me madhrinë dhe madhështinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Transmetohet nga Xhubejri ibn Mut'im radhiyallahu anhu se një beduin erdhi tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O i dërguari Allahut, na u lodhën shpirtrat, na i kaploi uria fëmijët, na u prish pasuria dhe na u shkatruan bagtit. Kërko për ne shi prej Allahut, sepse ne e marrim Allahun ndërmjetësues te ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Subhanallah, subhanallah. Dhe vazhdoi të thotë shumë saqë u vërejt në fytyrat e sahabeve. Pastaj tha: I mjeri ti, nuk merret Allahu për ndërmjetës të askush prej krijesave. Gjendja Allahut është më madhështore. I mjeri ti, a e di se ç'është Allahu? Froni i ti është mbi qiejt kështu, dhe bëri me dorë dhe me gishta si kupol. Transmeton Ebu Davudi dhe Ibn Hajar, thotë se është hasen. Transmetohet nga Ibn Abbas, radhiallahu anhuma, se ka thanë, 7 qiejt dhe 7 tokat në dorën e të gjithë mëshirëshmit nuk janë më shumë se sa një kokër hardali në dorën tuaj. Nga Ibn Mesudi, radhiallahu anhu, transmetohet se një rabin që i fut, erdi të ki dërguari Allahut, sallallahu aleyhi wasallem, dhe i tha: O Muhammed, ne e gjejmë në librat tona se Allahu i vaj qiejt në një gishtë, tokat në një gishtë, drurët në një gishtë, ujin dhe dheun në një gishtë, dhe krijesat e tjera në një gishtë. Pastaj thot, unë jam breti. Atëherë, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wa sallem, qeshi, sa që ju duken dhe mbalët, si miratim për fjallën e rabinit. Pastaj tha: Wama qadarullaha haqqa qadri, wal ardu gjemi'an qabdatuhu jaume l'kijame, was samawatu matwijatum vjemini. Ata nuk e njohën madhështinë e Allahut ashtu si i takon ati. E gjithë toka do të jetë në grushtin e ti në ditën e kiametit, dhe qiejt të palosur në të djathën e ti, i lartësuar dhe i pastër është Allahu nga shirku që ja shoqërojnë në adhurim. Kuptimi i ajetit është se mushrikët nuk e kanë madhruar Allahun dhe nuk e kanë njohur madhështinë e ti, prandaj kanë adhuruar tjetër kënd krahas ati dhe kanë shpifur për të se ka bashkëshorte dhe ka fëmijë. Kurse ai është më i madhi dhe nuk ka më të madh se ai, është i gjithfuqishëm për çdo gjë dhe gjithçka është nën pushtetin dhe fuqinë e tij. Madhështinë e tij e tregon fakti se të gjithë besimtarët do ta shohin atë, pa u penguar në shikimin e tij nga askush dhe pa u shtyrë me njëri tjetrin. Nga Abu Razin al-Uqayli radhiyallahu anhu transmetohet se ka thënë: Thash, o i dërguari Allahut, a se cili prej nesh dhe të asho Zotin e ti në veçanti, do më thëmë pa u penguar nga askush, në ditën e gjykimit, si sqarohet kjo në krijesat e ti. Kurse pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë: Ja Ebu Razin, e lejse kullukum jera l'kamer,
ليلة البدر مخليا به. O Ebu Razin, a nuk e sheh se cili prej jush hënën, kur është e plot, në veçanti pa i penguar askush. Thash, po, a i tha, fallahu a'vam, fa innama huwa khalqun min khalqillah, fallahu ajallu wa a'vam. Allahu është më madhështor. Hëna është vetëm një prej krijesave të Allahut. Allahu është më i madh dhe më i madhrishëm. Transmeton Ebu Davudi dhe Albani ibn Hasan. Se cili do t'asho Allahun në veçanti, si që shë, se cili në veçanti hanën në natën kur është e plot, dhe Allahu do t'ja përmend mëkatët që i ka bërë njeriu. Madhrin dhe madhështin e Allahut e kuptojmë nga ndodhia, kur Allahu ju sfaq malit dhe mali u ullë, u fsheh në tokë dhe u thërmua, për shkak të madhështis të cilën e pa. Atëherë, Musaj kërkoj falja për kërkesën dhe pyetjen që e bëri, dhe e lartësoj Allahun me madrim. Mali ishte më i madhë se Musaj dhe krijes më e fuqishme dhe më e madhe. Ibn Abbas radiallahu anhu me e thot, Allahu ju shfaq malit vetëm sa maja e gishtit të vogël, dhe kjo e bari malin pluhur. Allahu i lartësuar thot, Walemma gja e Musa limi katina wa kellemahu rabbuhu, kala rabbi erini andhur i lejk. قال لم تراني ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين كوردي موسى نتاكيمن اتكتوار dhe i foli zoti i tij ai tha o zoti im mos faqet të shoh Allahu i tha nuk mund të më shohësh por shikoj e malin, e nëse mbetet në vendin e vetë, atëherë do të mësohësh. E kur zoti ti ju shfaq malit, e bëri atë pluhur, dhe Musajt i ratë fikët. Kur unë grit, tha i lartësuar i ti, unë pendohem të ti, dhe unë jam i pari i besimtarve. Në hadith ka thonë për nga meri sallallahu aleyhu e sellem, hijabu hun nur, le u keshefahu, la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqi. Perdi ati është drita. Sikur ta kishte larguar atë, shkëlqimi i fytyrës së tij do t'i diçte të gjitha krijesat deri ku arrin shikimi i tij. Transmeton Muslimi. Nëse shkëlqimin e fytyrës së tij nuk mund ta përballojnë krijesat e tij, atëherë si mendoni për madhështinë, madhrinë, madhësinë, dritën, bukurinë dhe përsosmërinë e fytyrës së tij fisnike. Në hadithin të cilin e transmeton Hudhejfja radhiyallahu anhu, ku sqarohet se besimtarët do ta shohin Zotin e tyre në xhennet, qëndron feyekshifullahu tebaraka wa taala al-hujub wa yatajalla lahum tebaraka wa taala feyaghshahum min nurihi laula anna Allah qada an la yamutu lahtaraku. Ather Allahu i lartësuar i largon perdet dhe u shfaqet banorëve të xhenetit. Ata i mbulon drita e tij dhe sikur të mos kishte caktuar Allahu që të mos vdesin, do të ishin djegur nga drita e tij. Transmeton Bezzari. Madhrinë dhe madhështinë e Allahut e tregon edhe madhria dhe gjerësia e dëgjimit të tij. Ai dëgjon fjalët e të gjithë robërve të tij, edhe pse thuhen në gjuhë të ndryshme dhe tregojnë nevoja të lloj-llojshme. I dëgjon lutjet e tyre me dëgjim të përgjigjes dhe dëgjon ata që e thonë ata me dëgjim të diturisë dhe gjithëpërfshirjes. Nuk i pengon asnjë dëgjim nga dëgjimi tjetër. Nuk e huq asnjë kërkesë dhe nuk bezdiset nga këmbgulja e robërve në lutje. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Yes'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n." Ati i lutet gjithkusht që ndodhet në qiell dhe në tokë, e në çdo kohë a i ushtron fuqin e gjithë mbarëshme. Aisha radiallahu anha thot, i lartësuar është a i që ka përfshir me dëgjim zdo gjë. Unë isha në dhomë dhe i dëgjoja fjalët e Khawle bin Tha'labe, por disa më iknin. Akoma pa dal ajo, Gjibrili zbriti me këto ajete. Qadësemi Allahu qawle lëti të gjadilu kefi zëvgjiha, wa të shteki ila Allah. Wallahu yasmi'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allahu i dëgjoi fjalët e asaj që diskutoi me ty për burrin e vet dhe ju ankua Allahut. Allahu e dëgjoi bisedën tuaj sepse ai dëgjon dhe sheh gjithçka.
Transmeton muslimin e sahihun e ti nga Ebu Hurejra radhiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka than, Allahu i lartësuar thot, e kam darë namazin mes meje dhe robit tim në dy pjesë, gjysma është për mua dhe gjysma është për robin tim. Kur të thot robi, elhamdulillahi rabbil alamin, Allahu thot, më falenderoj robi im. Kur të thot robi, arrahmanir rahim, Allahu thot, më lavdëroj robi im. Kur të thot robi maliki jaumiddin, Allahu thot, më madhroj robi im. Kur të thot robi, ijaka na'budu wa ijaka nasta'in, Allahu thot, kjo është mes meje dhe robit tim, për gjysmë, kurse robit tim i takon ajo që kërkon. Kur të thot robi, ihdina sirata al-mustaqim, sirata al-ladhina an'amta alejhim, ghajri al-maghdubi alejhim wa al-dallin, Allahu thot, kjo është për robin tim, dhe robit tim i takon ajo që kërkon, transmeton muslimi. Këta, Allahu i lartësuar, ja thot se cilit që është duke u falur dhe lexon surën el-Fatiha. Kurse surën el-Fatiha e lexojnë në namaz në të njëjtin moment, njerëz të shumët që numrin e tyre nuk e di askush pas Allahut. Se cilit prej tyre, Allahu ja thot këta. Ka thënë Allahu i lartësuar, wasi'a kursiyyuhu s-samawati wal-ard. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ Kursiu i ti i përfshin qejt dhe tokën, dhe aji nuk e ka të rënd t'i ruaj ato, aji është i larti madhështori. Nëse nuk e ka të rënd t'i ruaj dhe t'i furnizoj kriesat e ti një nga një, pa dyshim se nuk e ka të rënd t'i di gjendjet e tyre, t'i dëgjoj fjalet e tyre, t'i shoh veprat e tyre, dhe t'u përgjigjet lutjeve të tyre. Në ditën e gjykimit, a ju fletë robërve të ti dhe i merë në logari, se cilin veç e veç. Nuk e angazhon njëri nga tjetri dhe nuk e di robi që merët në logari se robi tjetër është duke logaritur. E kam pyetur Ibn Abbasin dhe Allahu anhuma, si i merë në logari të gjithë në momentin e njajtë? A i është përgjigjur si që i furnizon të gjithë në momentin e njajtë. O robërt Allahut, këto ajete dhe hadithe, si dhe shumë e shumë të tjera, e tregojnë dhe në esjarojnë madhrin dhe madhështinë Allahut të lartësuar. Kjo është një pjesë nga ajo që mund të kuptojmë dhe të kaplojmë. Mirë po, nuk mjafton që njeriu të besoj se kjo gjithësi ka një krijues dhe se ka një fuqi sunduese dhe kontroluese. Por, është obligim të besohet në Allahun, në cilësitë e tij, me të cilat ai e ka cilësuar veten e vetë dhe ato me të cilat e ka cilësuar pejgamberi dhe i dërguar i ti sallallahu aleyhi wasallam. Të besoj sa i është krijuesi i vetëm i kësa gjithësie, se vetëm ati i takon e gjithë çështja dhe urdhri, dhe se ati i takon i gjithë adhurimi dhe nënshtrimi i robërve. Nuk plotësohet imani pa qenë adhurimi i pastër vetëm për Allahun dhe si pas asaj që ai e ka bërë të ligjshme në librin e ti dhe sunetin e pejgamberit të ti sallallahu aleyhi wasallam. Njohja dhe besimi në cilësit e madhështisë Allahut e bën njeriun që të nëzitoj në kryerje në obligimeve dhe urdhrave dhe që të largohet nga ato që i ka ndaluar Allahu. Dikush prej selefëve ka thonë, nuk bën mëkat dhe nuk e kundërshton urdhrin e Allahut askush përveç ati që është ignorant. E'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, yawma natwi as-samaa'a katayyis sijilli lil kutub, كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Atë dit, ne do të falosim qiellin ashtu si që faloset letra e librit. Ashtu si që filluam krijimin e parë, do të përsërisim ata. Ky është premtimi ynë, ne do të bëjmë këtë me të vërtet. Allahu më bekoft mua dhe ju me Kur'an dhe sunet, në e bëftë të dobishëm se cilin përkujtim në to, se cilin urtësi dhe se cilin ajet, I them këto fjalë dhe kërkoj falje tek Allahu për mua dhe për ju nga secili mëkat dhe gjuna, kërkoni falje atij sepse ai është falësi mëshiruesi. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa amtinani. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. E gjithë lavdia i takon Allahut për mirësitë e ti. Të gjitha falenderimet i drejtojmë ati për çdo sukses dhe çdo dhunti. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë pos Allahut një dhe i vetëm dhe i pastër nga çdo takri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut dhe thirrës për udhëzim dhe drejtësi. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen dhe për shokët e tij në përgjithësi. O robër të Allahut, ruhuni Allahut me të vërtet, sepse ruajtja prej zemrimit dhe dënimit të ti është argument se robi e vlerëson madhrinë Allahut. Adhuroni Allahun si kur të ishit duke e parë, e nëse nuk mundeni, atëherë duke e ditur se i jushe. Dijeni se si kur të kishim parë Allahun në jetën e kësaj bote, atëherë nuk do të kishte nevoj për besim, as do të kishte urdhra dhe ndalime. Nga ky shkak, Allahu i ka lavdruar ata të cilët besojnë në të fshehtën, ka thënë Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fi, hudan lil-muttaqin, alladhina yu'minuna bil-ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif Lam Mim, ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Është udhërfyes për të ruajturit, të cilët besojnë në të fshehtën, e falin namazin dhe nga ajo që u kemi dhënë ne ata japin. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Dhe për ata që besojnë në ata që të është shpallur ty, o Muhammed, në ata që është shpallur para teje dhe që me bindje i besojnë jetës tjetër. Thotë Allahu, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ata janë udhëzuar në rrugë të drejtë dhe nga Zoti i tyre. Dhe pikrisht, ata janë të shpëtuarit. Nuk është besimtar se cili që thotë se kjo gjithësi me dojë mos duhet ketë një krijues. Ruhuni nga ata njerës që i thonë vetës hoxalar e që i bëjnë besimtar, shkencëtarët dhe mendimtarët, ma dje dhe i fusin të ajeti innema jakshallahe min ibadihil ulema. Në të vërtet, nga robrit e ti, Allahut i friksohen vetëm djetarët. Kurse ata nuk kanë arritur as të niveli imanit të Ebu Gjehlit, i cili ka pranuar se Allahu është Zoti dhe krijuesi i vetëm, por e ka mohuar veçimin Allahut me adhurim. Dijeni se Allahu ka cilësi të larta të cilat janë të vërtetuara në Kur'an dhe Sunet dhe janë me kuptim të qartë për njerëzit, por cilësit e ti nuk u përngjajnë cilësive të krijesave. Lejse kemi flihi shejhun vëdhuas semi ul basir, si aji nuk është asgjë dhe aji është gjithë dëgjuesi, gjithë shikuesi. Vëllezër besimtar, shtoni salavatet dhe selamet për pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte përgëzues dhe paralajmërues, thirrës për tek Allahu me lejen e tij dhe pishtar ndriçues. Juve ju erdhi një i dërguar nga mesi juaj, i cili e ka të rënd çdo vështirësi tuaj. Është i kujdesshëm për udhëzimin tuaj dhe ndaj besimtarve i butë dhe i mëshirshëm. Allahu ka urdhruar duke thënë: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu i jep salavat dhe malaikët luten me salavat për pejgamberin. O ju që keni besuar, dërgoni për ta salavat dhe jepni shumë selam. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men salla alayya salatan sallallahu alaihi biha 'ashra. Kush më dërgon mua një salavat, Allahu ati jeb salavat djetë her. Allahume salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, inneke hamidu me gjid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, inneke hamidu me gjid, warza Allahumme anil khulafai rrashidin, al aimmatil mahdiyin, Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, warza Allahumme anil sahabati ajma'in, ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.